Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Ky emision transmetohet i regjistruar paraprakisht dhe jo në studio, në përgjigje të udhëzimeve për distancimin social. Filloj me lajmet. Në Shtetet e Bashkuara, numri i vdekjeve nga koronavirusi e kaloi shifrën 3.000 sipas zyrtarëve të shëndetësisë. 900 prej tyre janë vetëm në qytetin e New Yorkut. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë të infektuarve në mbar botën me afro 170.000 raste. Të hënën, sipas mediave, u regjistrua një rekord prej 486 vdekjesh. Epiqendra është New Yorku me rreth 67.000 raste infeksionesh të konfirmuara dhe rreth 1/3 e vdekjeve në vend. Mbrëm në konferencën e përditshme për shtyp, presidenti amerikan Donald Trump njoftoi se Shtetet e Bashkuara kanë kryer testet tek 1 milion amerikan. Ritmet e testimit janë shumë të rëndësishme për strategjinë e identifikimit, izolimit dhe kurimit të pacientëve me koronavirus. Anija spitale Marinës Amerikane Comfort është ankoruar tashmë në gjirin e New Yorkut, duke sjellë shpresë dhe lehtësim në qytetin prej 8.6 milion banorësh, i cili është bërë epiqendra e pandemisë në Shtetet e Bashkuara. Materiali në vazhdim na njeh me misionin e anijes. Anija spitalore Comfort e Marinës Amerikane mbriti në portin e New Yorkut të hënën, duke ankoruar në anën perëndimore të Manhattanit për të trajtuar pacientët jo me koronavirus, pasi spitalet e qytetit vazhdojnë të mbingarkohen me njerëz që vuajnë nga COVID-19. Kryetari i Bashkisë Bill de Blasio mirëpriti ndihmën federale. I got to tell you, there's 8.6 million people here in New York. Ka 8.6 milion njerëz në qytetin e New Yorkut dhe ardhja e anijes spitalore Comfort e Marinës Amerikane është një nga momentet më të fuqishme që kemi parë në disa javë, kur bëhet fjalë për t'i dhënë njerëzve shpresë dhe ndjesinë se ndihma po vjen. Është një spital i tërë që lëndroi praktikisht në qytetin e New Yorkut dhe jemi të dëshpëruar tani për të rritur mundësinë për t'i dhënë kujdes shëndetësor njerëzve në këtë krizë. Kemi marrë mbështetjen më të mirë që mund të marrim. Kryetari i Bashkisë së New Yorkut tha se përtej ndihmës fizike është efekti psikologjik. Njerëzit janë shumë të inkurajuar, tha ai, të shohin ushtrinë tonë këtu për të ndihmuar. Në qendrën Xhavis në Manhattan, e cila të hënën u bë mikpritësia për spitalin masiv në terren, guvernatori i New Yorkut Andrew Cuomo u bëri thirrje punojësve të kujdesit shëndetësor jashtë shtetit për të ndihmuar spitalet e mbingarkuara të New Yorkut të luftojnë koronavirusin. Ushtarët në këtë betejë janë profesionistët e kujdesit shëndetësor. Ata janë trupat që po luftojnë këtë betejë për ne. Ne duhet të rekrutojmë më shumë punonjës të kujdesit shëndetësor. Si guvernatori i New Yorkut, u bëj thirrje të gjithë mjekëve dhe infermierëve në mbar vendin, nëse nuk keni krizë në komunitetin tuaj, ju lutem të vini të na ndihmoni. Please come help us in New York now. Guvernatori Cuomo njoftoi se New Yorku, shteti më i goditur në vend, pati më shumë se 1.200 vdekje të hënën dhe guvernatori demokrat bëri thirrje për bashkëpunim dypartjak në luftën kundër virusit dhe partneritet me presidentin republikan Donald Trump. I am not engaging the president in politics. Unë nuk po e angazhoj presidentin në politikë. Qëllimi im i vetëm është që ta angazhoj presidentin në partneritet. Nuk është koha për politikë. Nëse do të kishim patur në një moment për unitet, ky, miqtemi, është momenti. Ndërkohë, një spital fushor që po ndërtohet në parku qendror të qytetit pritet filloj sot të pranojë pacient. Në qytetin e New Yorkut banorët dalin në dritare dhe balkonet e tyre çdo natë në orën 7 dhe duart rokasin së bashku për të treguar mirënjohje për punonjësit e kujdesit shëndetësor të qytetit. New Yorku vazhdon të jetë qendra e pandemisë në Shtetet e Bashkuara, tani me rastet më të larta të infektimit me koronavirus në botë dhe zyrtarët në Detroit dhe New Orleans, dy zonat këto me rritje më të shpejtë të COVID-19, presin më shumë pacient dhe mungesë burimesh në spitalet e tyre. Një zyrtar i lartë shëndetësor amerikan tha se duke patur parasysh përhapjen e shpejtë të koronavirusit, ai pret që sëmundja të kthehet përsëri më vonë, por në kushte krejt të tjera. Anthony Fauci është antar kryesor i ekipit të posaçëm të shtëpisë së bardhë për koronavirusin.
New Yorkut bënte thirrje urgjente për mjek vullnetar, në shtëpinë e bardhë gazetarët drejtuan pyetje për të mësuar nëse qeveria federale amerikane është e përgatitur për një rikthim të koronavirusit, si për shembull në vjesht. Presidenti Donald Trump tha se ai shpreson të mos ndodhë kjo gjë, por drejtori i Institutit të Smundjeve Ngjitse tha se ai mendon se kjo gjë do të ndodhë. In fact, I would anticipate that would actually happen because of the degree of transmissibility. Në fakt, unë pres që kjo gjë realisht të ndodhë për shkak të nivelit të transmetueshmërisë së virusit. Megjithatë, nëse do të rikthehet në vjesht, loja do të ishte krejt ndryshe nga ç'ndodhi kur na goditi në fillim të këtij viti. Disa gjëra do të jenë ndryshe. Aftësia jonë për të testuar, identifikuar, izoluar dhe gjurmuar kontaktet e të infektuarve do të jetë shumë herë më e mirë se ç'ishte 2 muaj më parë. Kemi gjithashtu një sër testimesh klinike që po shfrytojnë disa lloje ndërhyrjesh terapeutike. Shpresojmë që do të bëhen të disponueshme. Dhe më e rëndësishmja, siç u kam thënë edhe më parë, është se do të kishim gati vaksinën. Times at these briefings is that we have a vaccine that's on track. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump mendon se nuk ka gjasa të vendoset një ndalim qarkullimi në nivel kombëtar për të ndalur përhapjen e koronavirusit. There are some parts of the country that are in far deeper trouble than others. Ka qartësisht pjesë të vendit që janë shumë më tepër në vështirësi se pjesë të tjera, që sinqerisht nuk kanë asnjë problem. Shpresoj ta mbajmë kështu situatën duke vazhduar me masat që po marrim. Nëse do të vendosim, do t'ju njoftojmë. Por ka shumë pak gjasa, do të thoja, në këtë moment. Këto njoftime vijnë vetëm një ditë pasi presidenti Trump bëri një kthes dramatike dhe njoftoi se nuk do të lehtësonte masat me synim ringjalljen e ekonomisë në kohë për festën e Pashkëve. Në të kundërtën, ai shtriu deri më datën 30 prill udhëzimet për distancimin social, që ishin parashikuar të skadonin të hënën. Sidoqoftë, shumë shtete amerikane dhe qeveri lokale kanë vendosur udhëzime dhe rregulla shumë më të forta se ato federale për të vënë nën kontroll lëvizshmërinë dhe takimet në publik. Giganti farmaceutik amerikan Johnson & Johnson thot se testimi tek njerëzit i vaksinës së tij eksperimentale për koronavirusin do të fillojë para shtatorit dhe se vaksina mund të jetë gati për përdorim nga fillimi i vitit të ardhshëm. Kompania thot se për krijimin dhe testimin e vaksinës ka angazhuar bashkë me Departamentin e Shëndetësisë më shumë se $1 miliard. Sipas kompanisë, nëse provat tek njerëzit dalin me sukses, ajo mund prodhojë më shumë se 1 miliard doza. Johnson & Johnson parashikohet që sasitë e para të vaksinës të përdoren për rastet më të rënda. Drejtori ekzekutiv i kompanisë Alex Gorski tha për rrjetin NBC se deri tani shenjat tregojnë se vaksina eksperimentale do të jetë e efektshme. Ai tha se kompania planifikon të rrisë prodhimin e vaksinës në javët e ardhshme me qëllim që të ketë gati disa qindra milion doza deri në mesin e vitit të ardhshëm dhe 1 miliard doza deri në fund të vitit 2021. Do të vazhdoj me njoftime të tjera. Ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio në përgjigje të udhëzimeve për distancimin social. Në Shqipëri, 2 pacientë të tjerë ndruan jetë për shkak të koronavirusit mbrëmjen midis të hënës dhe të martës. Numri të vdekurve prej COVID-19 u rrit në 13, prej tyre 8 vetë humbën jetën vetëm në 5 ditët e fundit. Në të dhënat e fundit spikat Durrësi me 12 raste të reja me persona të prekur, duke kaluar 14 dje në 26 sot dhe duke ja kaluar edhe Fierit. Durrësi, bregdetar me portin më të madh në vend, bëhet qyteti dytë më i prekur nga COVID-19 pas Tiranës, e cila ka afro gjysmën e të prekurve në shkallë vendi. Nga 145 testet e fundit u zbuluan edhe 20 raste të reja. Deri tani janë zbuluar gjithsej 243 persona të prekur nga 1670 teste, vetëm tek personat e dyshuar. Mjekët thonë se numri i testeve është mjaft i pakët, por sipas zyrtarëve, teste po u bën vetëm familjarëve të personave tashmë të prekur për të shkëputur zinxhirin e transmetimit të infeksionit. Autoritetet po zbatojnë rregulla shumë të forta për karantinën. Nga e hëna, askush nuk mund të dalë nga banesa pa marrë një leje online nga policia, ndërsa dalja e të moshuarve prekurve me koronavirus ka arritur në 108. Kjo shifër nuk përfshin rastet e të prekurve në komunat me shumicë serbe, të cilat nuk u raportojnë institucioneve të Kosovës.
Deri sot 4 raste janë konfirmuar nga këto komuna, por vetëm njëri është përfshirë në listat zyrtare të institucioneve shëndetësore të Kosovës. Njofton korrespondentja jonë në Prishtinë, Edlira Blaca. Në Kosovë, shifrat e institucioneve shëndetësore përfshin të gjithë të prekurit. Jashtë të dhënave zyrtare të institucioneve qendrore në Prishtinë janë pjesëtarët e komunitetit serb. Zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë komunitetit serb. Zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë Faik Hoti në një bisedë përmes Skype i tha Zërit Amerikës se autoritetet shëndetësore në zonat e banuara me shumicë serbe nuk po bashkëpunojnë me institucionet qendrore të Kosovës. E vërteta është që disa institucione shëndetësore të cilat punojnë në veriun e Kosovës nuk raportojnë në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike për shifrat e të testuarve, eventualisht edhe rasteve që kanë rezultuar si pozitive, pavarësisht se kanë obligim në bazë të ligjit për parandalimin e sëmundjeve ngjitse. Mirë po instituti dhe ministria përmes institucioneve tjera të Republikës Kosovës kanë informacione për 3 raste të konfirmuara pozitive në zonat e banuara me shumicë serbe. Zoti Hoti tha se vetëm një infektuar nga radhët e komunitetit serb është testuar dhe konfirmuar COVID-19 nga institucionet e Kosovës, të cilat thot ai janë të përkushtuara të shërbejnë të gjithë qytetarëve pa dallim. Nga testimi nuk është i përjashtuar asnjë qytetar, sigurisht që numri i testimeve do të rritet dhe kësaj instituti ka qëllimi është që parandalohet përhapja e virusit përmes gjetjes në kohë të rasteve pozitive. Kryetari i komunës së Graçanicës Sërgjan Popović tha se një grua nga kjo komunë është infektuar me koronavirus, duke nënvizuar se që nga shfaqja e tij komuna ka ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme. Odmah smo obavestili policiju. Me njëherë kemi lajmëruar policinë, familja është izoluar në tërësi, sikurse i gjithë stafi mjekësor i cili ka pasur kontakt me të infektuarën. Në fund dua të apeloj te të gjithë banorët që të rrinë në shtëpitë e tyre, të respektojnë urdhrat e rekomanduara nga specialistët tanë, të cilët janë mirë të informuar se si duhet vepruar në situata të tilla. Vetëm në këtë mënyrë ne mund t'ia dalim nga kjo gjendje, tha ai. Testet për rastet e konfirmuara në komunat me shumicë serbe në veriun e Kosovës janë kryer në një institut në Beograd. Kosova deri të martën paradite ka konfirmuar 108 raste të prekurve me COVID-19, ndërkaq deri tash është regjistruar vetëm një rast vdekjeje nga pasojat e virusit e një pacient është shëruar. Autoritetet janë vënë në përpjekje për të penguar zgjerimin e infektimit dhe një varg masash që ishin përcaktuar më herët si mbyllja e shkollave janë zgjatur deri më 6 prill. Qeveria në detyrë e Kosovës miratoi një pako emergjente fiskale në vlerë prej 179.6 milion eurosh për të zbutur pasojat e situatës së krijuar nga pandemia. Paketa do të mbështes bizneset, pensionet, skemat sociale, komunat dhe do të siguroj pagesa shtesë për punëtorët e administratës shtetërore. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në Maltëzi, brenda 24 orëve të fundit janë regjistruar 14 raste të reja me koronavirus, duke rritur numrin e përgjithshëm në 105. Më të prekurat janë zona e Tuzit në Malsi, e cila është në karantinë, dhe kryeqyteti Podgoricë. Kryeministri Dushko Marković dhe autoritetet mjekësore kanë paralajmëruar se Malizi po hyn në një fazë kritike. Njofton korrespondenti Zërit Amerikës, Ali Salaj. Në Maltëzi, brenda 24 orëve janë regjistruar 14 raste të reja të infektimit me koronavirus. Gjithsej, 105 qytetarë janë të infektuar me koronavirus, ndërsa mbi 6.000 janë në mbikëqyrjen dhe vëzhgimin shëndetësor. Të dielën, një 58 vjeçar u bë viktima e dytë të koronavirusit në Maltëzi. Deri më tani, koronavirusi është regjistruar në 9 qytete malazeze, shumica prej tyre janë nga komuna me shumicë shqiptare në Tuz të Malsisë dhe nga kryeqyteti i Malit të Zi, Podgoricë. Kryeministri Dushko Marković dhe autoritetet mjekësore kanë paralajmëruar se Malizi po hyn në një fazë kritike pasi pandemia pritet të arrijë pikën më të lartë këtë javë. Naše šanse da savladamo koronavirus i iz globalne pandemije izađemo sa što... Koronavirusi është një pandemi shumë rrezikshme dhe duhet të kuptohet seriozisht, sidomos në këtë javë kur po hym në një fazë kritike dhe pritet të arrihet pika më e lartë e infektimeve, tha zoti Marković. Në këtë kuadër të hënë është hapur një spital improvizues në Podgoricë dhe disa spitale fushore për t'i pritur të infektuarit e mundshëm me koronavirus.
Ndërkaq qeveria malazeze prej sot e ka kufizuar lëvizjen e njerëzve në të gjithë vendin si masë paraprake kundër përhapjes së koronavirusit. Një masë e këtillë fillimisht u ndërmor në komunin me shumicë shqiptare në Tos të Malësisë, ku janë të infektuar 33 qytetarë. Trupi kombëtar i koordinimit të luftës kundër sëmundjeve infektive vendosi javën e kaluar që banorët e Tuzit të izolohen në shtëpitë e tyre, pasi brenda një dite u konfirmuan 15 raste të infektuara. Autoritetet mjekësore paraqiten se të rrezikshme gjendjen në Malësi, e cila sipas tyre mund të ketë pasoja të mëdha për popullatën e kësaj zone dhe kërkuan karantinimin e menjëhershëm të Malësisë. Edhe zyrtarët dhe politikanët shqiptarë u bën thirrje popullatës të qëndrojnë në shtëpi dhe të vetizolohen. Sakrificën që ju kanë sugjeruar institucionet shëndetësore është e tillë. Rrini në shtëpi, shmangjen e kontaktit maksimalisht ju dhe edhe me anëtarët e familjes. Për këtë ju duhet disiplinë dhe urtësi. Do jemi bindur që familjet, burrat e gratë e Malësisë kanë këtë. Ju ndodheni në një izolim shoqëror, por me qëllim fisnik që të ndalet përhapja e virusit COVID-19. Shtabi komunal për situata të jashtëzakonshme në bashkëpunim me bashkësitë lokale dhe me ndihmën e vullnetarëve, çdo ditë bën shpërndarje në artikujve më të nevojshme për banorët e kësaj zone. Edhe në territorin e komunës së Orçinit janë gjithsej 7 persona të infektuar me virus COVID-19. Autoritetet mjekësore thanë se një person ishte shtruar në qendrën klinike në Podgoricë, 2 janë në spitalin e përgjithshëm në Tivar, ndërsa 4 janë në izolim shtëpiak. Ata apeluan tek qytetarët që të respektojnë rekomandimet e organeve kompetente dhe të rrinë në shtëpitë e tyre. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Saleh. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka ftuar në takim të mërkurëm kryeministrin në detyrë Albin Kurti për të diskutuar rrugdaljen nga gjendja e krijuar pas rrëzimit të qeverisë. Lëvizja vetëvendosje refuzon çdo zgjidhje tjetër përveç zgjedhjeve të jashtëzakonshme pas pandemisë. Analisti Naim Rashiti në një bisedë për Zërin e Amerikës thotë se Kosova nuk mund të ketë më qeveri që të mbajë në fuqi tarifat ndaj mallrave serbe dhe të kushtëzojë bisedimet me Serbinë. Ndryshe, thot ai, çështja e bisedimeve Kosovë-Serbi do të rrëzojë çdo qeveri sepse po shfrytëzohet për betejë politike dhe po dëmton marrëdhëniet me miqtë e Kosovës. Njofton nga Prishtina korrespondenti ynë Leonat Shehu. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka dërguar për nesër ftesë zyrtare kryeministrin e detyrë Albin Kurti për si thuhet diskutimin e veprimeve të mëtejshme pas situatës së krijuar me rrëzimin e qeverisë javën e kaluar. Lëvizja vetëvendosje kërkon presidentit të mendojë për datën e zgjedhjeve pas pandemisë së koronavirusit. Që nga e mërkura, Kosova po qeverisën nga një qeveri në detyrë, pasi që parlamenti me 82 vota miratoi mocionin e Lidhjes Demokratike të Kosovës për rrëzimin e qeverisë, pjesës së cilës ishte. LDK-ja kërkoi që tarifat të hiqen në tërësi sipas kërkesës së Shteteve të Bashkuara, që tashmë kanë pezulluar programe dhe kanë paralajmëruar sanksione të tjera nëse kjo nuk ndodh. Drejtori ekzekutiv i grupit ballkanik për hartimin e politikave, Naim Rashiti, thotë se një rrjedhë e tillë e zhvillimeve ishte pasojë e ndarjeve të thella brenda koalicionit qeverisës. Zoti Rashiti në një bisedë për Zërin e Amerikës përmes Skype-it tha se të gjitha subjektet politike gjatë negociatave për tejkalimin e situatës duhet të përcaktohen qartë për një proces politik kundrejt bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. E para nuk duhet mund kemi më subjekt politik që vjen në qeveri dhe prap dëshiron të mbajë taksën, apo prap dëshiron të vë kushte në raport me dialogun. Duhet të kemi një qeveri e cila dhe subjekte politike, mundësisht gjitha subjektet politike parlamentare të mirën vesh, që do të mbështesin procesin e dialogut në formatin më të mirë në interes të Kosovës dhe që procesit të ecë duke mos e dëmtuar qeverisin në vend. Ai tha se thelbi i problemit në skenën politike të Kosovës është mungesa e parimeve të shëndosha të partive politike për procese të cilat sipas tij shkojnë përtej fuqisë së një subjekti politik apo qeverisë. Dhe nëse vazhdon kështu, kjo çështja e dialogut do ta rrëzojë çdo qeveri, se jo pse dialogu është i keq apo dialogu po sjell rezultate të këqija, po sepse dialogu po shfrytëzohet për betejë politike dhe dialogu ky proces po keq menaxhohet
dhe në rastin më të keq po dëmton marrëdhëniet e Kosovës me gjithë miqtë e saj ndërkombëtar. Njohës të çështjeve juridike thonë se presidenti i Kosovës i ka 2 zgjidhje për procesin aktual politik në vend, të kërkojë formimin e një qeverie të re dhe e dyta të shpërndajë parlamentin dhe të shpallë zgjedhje të jashtëzakonshme. Nga nesër pritet një periudhë diskutimesh ndërmjet tij dhe partive politike që duken larg një mundësie për të siguruar një pajtim se cila është rruga që duhet të ndiqet. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Në parkun qendror të qytetit të New Yorkut ka përfunduar puna për ngritjen e një spitali fushor me 68 shtretër. Spitalet e New Yorkut janë të mbingarkuar për shkak të fluksit të pacientëve të infektuar me COVID-19. Si shtet, New Yorku ka numrin më të lartë të rasteve të infektimit me koronavirus në Amerikë. Spitali fushor i ngritur nga kompania Mount Sinai Health Systems dhe organizata jo fitimbruese Samaritan Spurs do të trajtojë vetëm pacientë të procesuar ose transferuar nga sistemi i spitaleve Mount Sinai, tha kryebashkiaku de Blasio. Spitalet në qytetin e New Yorkut i kanë tejkaluar kapacitetet e tyre të pranimit të pacientëve të infektuar me COVID-19. Shteti i New Yorkut përbën pothuajse gjysmën e mbinjeve me koronavirus në Shtetet e Bashkuara dhe më shumë se 1/3 e viktimave të shkaktuar nga virusi, sipas një raporti të agjencisë së lajmeve Reuters. Shtetet e Bashkuara kanë më së shumti raste të raportuara të koronavirusit në botë. Të hënën në mëngjes të Marinës Amerikane, USNS Comfort, për të trajtuar deri në 1000 pacient njëherësh që vuajnë nga sëmundje të tjera, jo me koronavirus, duke përfshirë ata që kanë nevojë për operacione dhe kujdes kritik, thuhet në një njoftim të ushtrisë amerikane. Lajmet nga mbar bota rreth efekteve të koronavirusit janë bërë të zakonshme, por të tilla janë edhe ato për bamirësitë e njerëzve të panjohur dhe individëve që sakrifikojnë për të tjerët. Agjencia e lajmeve Associated Press ka filluar një serial që u kushtohet historive të tilla në këto kohë të vështira për shumë njerëz. Brian Morin dhe vllai i tij Michael janë pronarë të Frederico's Pizza në qytetin bregdetar Belmar të shtetit New Jersey. Gjatë sezonit të verës, ata shërbejnë pica dhe lloje të tjera ushqimesh për pushuesit në Bregdet, që është vetëm disa minuta nga restoranti i tyre. Gjatë dimrit, klientët mbushën të qytetit të vogël. Ndërsa Italia po përjeton një situatë të rënduar me mijëra viktima dhe nivel të lartë papunësie, si rezultati i koronavirusit, Brian Morin dhe vllai i tij menduan se si të parandalojnë punën e tyre. Bashkë me vllajin menduam që të marrim një kredi që ta përdorim në rast se gjendja do të keqësohej, sepse donim që punonësit tanë të mos mbeteshin pa paguar. Donim të kujdeseshim për ta, sepse ata kujdesen për biznesin tonë. Vëllezërit u premtuan punonësve se do të kishin të sigurta vendet e punës për të paktën 2 muaj. Ajo që dy vëllezërit pronar nuk e dinin, ishte se mirësia e tyre do të nxiste donacione nga mbar vendi. Ndërsa premtimi i vëllezërve Morin u përhap, komunitetin e Belmar u tregua i gatshëm të ndihmonte. Ndjehesh mirë kur shikon mbështetjen që njerëzit japin për njëri tjetrin, sepse në një situatë si kjo, të gjithë duhet të veprojmë të bashkuar. Klientët filluan të jepnin $10 vetëm për punonësit e kuzhinës përveç bakshishi që është 20% e kuponit të ushqimeve që konsumojnë në restorant. Por e papritura ndodhi, një val donacionesh për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Si ata që porosesin ushqime, edhe ata që donin të ndihmonin, i telefonuan pizzerisë duke porositur ushqime për njerëzit në linjën e parë të luftës kundër koronavirusit. Njerëzit filluan të porosesin dhe pagurin për ushqime të dërguara për stafin mjekësor në spitalin e qytetit, policinë, zjarfiksit dhe ekipet të ndihmës së shpejtë. Brenda 2 javësh, pizzeria Federicos mori porosi prej afro $4,000 për të dërguar ushqime për ekipet e reagimit të shpejtë. Do të bëjmë patjetër atë që premtuam, ne do të kujdesemi për të gjithë. Qyteti Belmont është një qendër e rëndësishme e betejës kundër koronavirusit, në një shtet që zë vendin e dytë për nga numri rasteve në mbar Shtetet e Bashkuara. COVID-19 është një koronavirus, pjesë e një familje të madhe të viruseve që përfshin të ftohtë dhe zakonshëm, si dhe sëmundje më të rënda siç janë MERS dhe SARS. Koronavirusi që është më vdekjeprurës se gripi, duket si një top i rrethuar nga një kuror. Kjo video e animuar që do të shikoni, tregon se si COVID-19 futet në qelizat e mushkrive dhe se si mund të ndalet.
Para se të ndajmë, ja dhe njerë disa nga njoftimet kryesore. Në Shtetet e Bashkuara, numri i vdekjeve nga koronavirusi e kaloi shifrën 3.000 sipas zyrtarëve të shëndetësisë. 900 prej tyre janë vetëm në qytetin e New Yorkut. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë të infektuarve në mbar botën me afër 170.000 raste. Të hënën, sipas mediave, u regjistrua një rekord prej 486 vdekjesh. Epiqendra është New Yorku me rreth 67.000 raste infeksionesh të konfirmuara dhe rreth 1/3 e vdekjeve në vend. Mbrëm në konferencën e përditshme për shtyp, presidenti Donald Trump njoftoi se Shtetet e Bashkuara kanë kryer tashmë teste tek 1 milion amerikan. Ritmet e testimit janë shumë të rëndësishme për strategjinë e identifikimit, izolimit dhe kurimit të pacientëve me koronavirus. Sot arritëm një moment historik në luftën tonë kundër koronavirusit, tha presidenti Trump. Më shumë se 1 milion amerikan janë testuar, më shumë se çdo vend tjetër deri tani. Askush nuk mund të krahasohet, tha presidenti në konferencën e përditshme për shtyp në kopshtin e shtëpisë së bardhë. Këtu i përfundojmë ditarin për sonte. Ky emision u transmetua i regjistruar paraprakisht dhe jo në studio në përgjigje të udhëzimeve për distancimin social. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.